Do të lidhemi në këtë momente me kolegimun Arsen Rusta për të mësuar më shumë në lidhje me këtë incident, çfarë ka shkaktuar atë. Arsen, të përshëndes, informacionet më të fundit që rriten me këtë ngjarje. Këta fotot ekskluzive që reportet ka mundur siguroja aty ku për afro 45 minuta pista aeroportit të rinë si të është blokuar, ka qenë ulja dhe lejimi për të ullur një avion tip Piper, një avion privat i cili ka pasur në bord paga nga burime konfirmuar për report televizion, ka pasur dy pasager, pilotin dhe një pasager tjetër, fatmirësisht nuk kemi asnjë të lënduar. Është moshapja e rrotës së parë të këtij avioni Piper, i cili ka sjellë dhe rrëzimin e tij në pistë, ka qenë në një lartësi diku ke 20 metra mbi tokën kur ka bërë manovrën për të hapur rrota dhe rrota e parë nuk është hapur, rrota e pasme janë hapur, ka bërë një manovrë të mirë, nëse mund të themi, ose një ulje emergjente të suksesshme me piloti i këtij avioni. Nuk dihet ende nga ka mbritur ky avion, ndërsa dyshohet se kishte pak të ndodhen në Shqipëri për të bërë një transport madhësh. Gjithsesi është një avion modeli vogël, model Piper, mund thuhet edhe charter privat, por ajo që ka mbetet për të verifikuar është pse ka ndodhur ky defekt. Ka qenë që në nisja, po ka qenë një defekt që mund të shkaktonte edhe pasojë më të rënda. Ka sjellë një mullim në trafikun aeror shqiptar, ka sjellë shtyrje të disa fluturimeve, si për ulje, si për dalje Portnerina, si pas për afër 45 minuta është punuar për të bërë një korridor emergjente, pasi është ulur në të gjitha pistat ku përdoren nga avionet e tjerë, por më pas ka ndërhyrë shërbimi gjarësisë dhe policia e shtetit për të larguar e për të hapur korridorin aeror dhe për të shmangur këtë bllokim, pasi kujtojmë këtu trafiku aeror është një trafik i cili ka një fluks në Republikën e Shqipërisë, por është ndër çarkullimet më të kushtueshme. Për momentin është normalizuar trafiku, Arsen? Tani që flasim? Trafiku është normalizuar, përveç disa vonesave janë shtyrë fluturimet, nëse shtyhet një fluturim automatikisht në efektin domino ndikon edhe tek tjerat, pista aeroportit të Rinasit dhe korridori aeror i Republikës Shqipërisë është i hapur edhe për ulje dhe për ngritje. Ka qenë një ulje emergjente kjo, ka pasur një komunikim edhe me kullën e operimit, ajo ka ndërhyrë më pas për të monitoruar trafikun dhe për të mbajtur dhe për të mbajtur në ajer disa minuta avionët që ishin planifikuar në ato momente, por fatmirësisht pas një pasoj në jetë njërzorë, është incidenti i pari dokumentuar aeror i viteve të fundit. Kujtojmë këtu që shpesh kemi pasur incidente aerore me rrëzime helikopterëve, po jo një avion në pistën e Trinasit. Fatmirësisht nuk është një avion i cili transporton një numër të konsiderueshëm pasagerësh, pra një avion civil, është një avion privat, model Piper. Që vitin nga Zvicra, thuhet, dhe piloti ishte me familjen e tij mes tyre dhe dy fëmijë, që fatmirësisht nuk ka dëndime. Mbetet për të parë se cili është posedusi i këtij avioni, ka qenë thjesht një turist, një shtetas që lidhet me Shqipërinë apo jo, por e rëndësishme është që nuk kemi asnjë të lënduar, por kemi një situatë që edhe pisa aeroportit të rinë, si të kushtuan ngjarjes kësaj martë ka është ndarkuar. Faleminderit Arsen për informacionin e përcjell në këtë moment e drejtë për së drejti që lidhet pikërisht me këtë aksident me rrëzimin e këtij avioni për shkak edhe të dëmtimit të rrotës në një lartësi të ulët. Fatmirësisht nuk ka persona të rënduar. Është informacioni më i fundit që na vjen nga kolegët tanë.